Mirëmbrëma dhe mirëse erdhët në 360 grad. Praktikisht sot dhe një ditë parlamentare shumë e ngarkuar, shumë e tensionuar. Duket sikur gjithçka ka rënjet ke një dënim, tek dënimi i mundshëm i doktor profesor Sari Berishës. Praktikisht Sari Berisha do jetë shpejt në gjyq dhe pyetja është një i burgosur apo një i para burgosur apo një pandeor, më mirë të jemi më sakt, politik, për i bëhet ndaj tij një gjyq politik, apo kemi të bëjmë me një gjyq për korrupsion. Opozita thot dhe mbështetësit e doktorit thonë që jo, gjyqi është për gjyq politik, nuk ka lidhje. Majoranca nuk prononcohet, autoritetet nuk prononcohen, pra autoritetet gjyqësore, dhe çështja ecën përpara në një drejtim i cili shkakton një efekt domino, sidomos tek përplasja me dispozitës dhe majorancës, me dispozitës bindjes civile, sulmeve me molotov, dhe përplasjet sociale. Nuk e di, kemi edhe një pamje sot ka padur disa përplasje në parlament, gjithmonë është backgroundi doktori, ka padur një tentativ për të hyrë bashkë me mbështetës në kuvend, pra në parlament. Për të zbërthyer këtë paradigëm, nëse është politika apo korruptiv, un kam një panel përbër nga mendoj nga njerëz më të mirë që mund ta zbërthejnë këtë. Ilida Pusheku, më mbrëma avokate dhe ekspertja jon, zoti Ervin Karamuço, më mbrëma zoti Karamuço, ekspert, dhe ju Androna Labani, më mbrëma. Më mbrëma shej. Dhe Esola Konomi, gazetare politike. Mirëmbrëma. Tani, Enida, me që je një avokate dhe një juriste dhe një profesoresh, Sari Berisha në gjyq, sa është politik dhe sa është për korrupsion? Se në basë një analize, së kërështë do të parë gjithë dosja, gjithë shka, por kjo është ky shkaku një përplasje shumë të fortë në jetën politike shqiptare. Ma aq sa është paraqitur për sa i përket akt akuzës, dhe është një akt akuzë prej 500 faqesh, jo e vogël, dhe me shumë detaje, jashtëzakonisht detajuar, përshtypja e parë absolute që të krijohet është që është një akt akuzë mirë formuar mbi prova që lidhen me korrupsionin. Pse këtu juristat mund të ndahen, a është korrupsion apo diçka tjetër, po parimisht nga ana dokumentale e rrjedhshmërisë së lidhjeve në të cilën akt akuza është ngritur për korrupsion pasiv, mund të themi që qëndron. Të paktën në një vështrim fillestar, kuptohet, të leximit, pa hyrë tek provat. Politike. Mund të jetë kjo akuza për korrupsion, një akuzë e ndërtuar ENKA-s për të demonizuar dhe për të dëmtuar rënd figurën e liderit të opozitës, sa ishte dhe kryetari tani më i partisë më të madhe të opozitës, kështu që një gur vritën në dy zogj. Jo, nuk e mendoj në këtë mënyrë, sepse kuptohet, efekti që prodhohet ndikon edhe në imazhin e tij politik. Por, duke u nisur vetëm nga analiza faktike, faktit penal në këtë rast, ka elemente për diskutim penal. Ndërsa, kur vjen puna ke karakteri politik, kuptohet që vetë qënja, vetë figura, një lider historik të PD-s dhe karizmatiku Berisha në vetë vete, me gjithë atë që është aureola e ti shpesher edhe për tej zjarit, i jep një loj dimensioni politik. Por, mendoj që kjo që ka nisur me Berisha, në shpikërisht ai rrugtimi i kësaj drejtësisë së re të SPAK-ut, e cila edhe të paprekshmi dhe i paprekshmi për absolut, u prek për një shkak që është lajtmotivi i jetës shqiptare, korrupsioni. Sa qëndron, pastaj do ta shohim. Do të thonë ti thua që vin ndarse do të jenë prova, po ndoshta vetë besoj ka furnizuar prova, se nuk është se. Patjetër, është një dosje shumë voluminoze. Dakor. Po do të diskutojmë. Në njëta pyetje edhe për ju. Tani, jemi në fazën e testit të SPAK-ut, të prokurorisë posaçme. Pra, do ketë një produkt final, cilë është vendimi gjykatës. Qërë. Dhe sigurisht, këtu do të shikojmë se sa cilësore, i vetëm sa si ore, se edhim qarë volumi ka,
është bërë ky hetim, provat konkrete, dhe pasaj se si ato do shqyrtohen në rrugë gjyqësore dhe do të marrë një vendim përfundimtar. Me këtë rast, ne kemi të drejtë që t'i vëmë dhe notën spakut, sepse kjo është një nga çështjet më të mëdha që ka hetuar. Notën, mos më e madhe notën, që ka hetuar. Notën do t'ja vini përsa i përket mënyrës se si ka hartuar dosjen, apo... Jo, do t'jetë... Notën, notën do t'ja vëmë. Po flet për gjykon, flet për spa. Notën do t'ja vëmë në fund kur këto prova të vlerësohen si të tilla nga ana e gjykatës, jo në gjykimin paraprak, por në atë përfundimtar dhe të shikojmë se çfarë pretendse ka dhe si reagon gjykata ndaj kësaj. Është një punë shumë e madhe që nuk ka nisur sot, ka disa vite një punë hetimore, një aktivitet i ngjeshur. Një aktivitet që ka pasur brënda dosjes edhe kablogramet përkthyera në prova, që është dashur të hetohen, e të shkohet... Që do fënë kablogramet përkthyera? Do të edhe informacione nga ndërkomtarët, se unë kam qërë një bindur gjithmonë që ato gjëra, se do mos në hetimin pasuror, uthtimet, kjo asetet dhe këto, nuk janë hetuar ka shpejt nga ana e SPAK. Një sekundë, se... Janë të mbledhur atë vite... Se ty të duhen, do shtë të natyrshme, sepse ti... i ekspert i ekspertizës do thuhet, për këtë batut fjallesh, por qajnë këto kablogram, unë herë parë këtë i gjoj, kablogrami, që është kablogrami për ata që nuk e tjenë? është një mesaj i koduar? Shiko, më shumë është një metafor, sepse metafor. Kablogrami në kuptimin bazik, është një komunikim që bëjnë ambasadat po pra, me dhe desk, habita, desk office të ministrive tyre për kacë ose departamentit shtetit. Po. Por ne kemi pasur fatin që të shikojmë edhe të lexojmë, edhe nga Wikileaks, raste se si janë profilizuar politikanët tanë në përmjet këtyre kablogrameve dhe problemeve që ata kanë në lidhje me problemet caktuara gjatë zjedheve, mba zjedheve, sjedhje me rivalt e tyre e këshu me radhë. Dhe mendoj që krahas në formën e këtyre informacioneve kanë mbritur në Shqipëri prej kohësh, për, jo vetëm për doktor Berishën, për shumë politikanë të tjerë, informacione që ata i kanë mbledhur në rrugët e tyre. Sigurisht këto ju janë vënë në dispozicion edhe organeve ligjzbatuese tonat, edhe atyre hetimore, që të shikojnë nëse gjenë dhe i përkthejnë këto në prova konkrete, apo ato thjesht ngelen në informacione. Okay. Unë kam pasur bindjen që në këto raste të hetimeve kaq të hollësishme ndër vite, që të çojnë shumë vite mbrapa, ku e ende SPAK-u si ishte krijuar, mendoj që janë vënë disi në lëvizje edhe për shkak të këtyre informacioneve të mbajtura shënim, jo vetëm nga institucionet tona, po edhe nga ato ndërkombëtare. Se sa do të më pas do të shfrytëzohen këto dhe se sa do t'ia vlejnë këto më tej në kuptimin dhe të provës, se si i kanë vajtur dhe se si i kanë provuar okay. Më tej, se kanë qenë ose jo të bazuara, të ta shikojmë në gjykim. Jo, doon, atë ti nuk asnjë nga ju të dy, asnjë nga ju nuk e ndani dot nëse kemi të bëjmë me një gjyq për korrupsion apo një gjyq politik. Po nuk mund të ndahet gjë kjo. Është e pandashme sepse bëhet proces, figura, po mirë, atë po është figura intimidi që opozita po bën blok. Opozita thotë që apo është vetëm mënyrë është një alibi për të mbrojtur doktorin. Është një lloj forme mbrojtëse e doktorit, okay. Duke futur elementin politik edhe për të rrëzuar çfarë lloj prove që mund të dalë. Nëse do kemi një vendim përfundimtar të zbardhur, do të shikojmë prova konkrete, me të cilat është jo vetëm zgjitur akuza, por është dhënë dënimi për kac, nëse do jepet një tip. Po ka edhe një se gjykata, sa kjo është politike dhe sa është kjo, po gjykata mund ta pushojë çështën. Po mund ta pushojë patjetër. Sa i duhet? Për ta shqyrtuar. Në seancë para prake që nëse do të ketë një hipotezë të tillë, mendoj që do luftohet fort. Seanca para prake do të jetë kryesorja, edhe mund të pushoj çështë. Dhe sa ka kohë teknike, janë 30 ditë teknikisht për të mbyllur, po janë shkon me seanca. Koha ka filluar. Koha ka filluar, po nga seanca e parë e tutje. Është ka politika apo ka korrupsion, sipas. Po, unë duhet kujtoj që nuk ka nisur nga SPAK-u kjo histori. Kjo histori ka nisur nga Amerika kur e shpalli non grata për korrupsion madhor. Dhe për sa kohë Amerika e shpalli non grata për korrupsion opsion madhor dhe minim demokracisë, SPAK-u dhe drejtësia shqiptare kanë letë detyra të gjente provat. Pra, ishte i dënuar SPAK-u të gjente prova për Berishën pas kësaj akuze kaq të madhe dhe kësaj këtij përcaktimi që bëri Dashi zotit Berisha. Sigurisht që çështja është shumë se serum departamenti amerikan është. Po pati besoj që. Ma ju lutem televizor nuk thot Dashi se nuk kupton njerëz. Besoj që Dashi është Amerika. Jo, e di. Në qeveria amerikane. Pastaj çështja e zgjedhur në e vënë në lup, pra që është dhënë Partizani që është shumë sensitive për sa kohë duket qartë që dhëndri doktorit aty është pasuruar jo pak. Sigurisht që më ai sa dimë nga dosja duket që prova nuk është sa mungojnë.
Por nëse kthehemi prapë sërish te denoncuesi, pra kush e ka dërguar këto prova ndrejtësi, është Partia Socialiste, është Aulan Balla, e bëjnë të pamundur ta shmangin faktin nga përdorimi politik. Dhe sigurisht që opozita pastaj do ta përdorte këtë të çdo gjë për të mbrojtur liderin e vetë, do shmangej. Një pyetje kam se pastaj do ta kaloj Andrenës. Është mëkat ti jesh për shembull vendri i njeriu shumë tranzicion, nuk e ke të ndaluar të pasurosh mi pronën tënde ta zhvillosh atë se për ndryshe do paraqitesh. Para një herë paraqitimi është i pashmangshëm, por pyeta që më lind mua se ju lind shumë të tjerëve, pse dhe ortakte ose bashkëpronar të tjerë nuk janë pasuruar kaq shumë sa ëndri doktorit. Se ka qenë shumë bashkëpronar në Trull, dikush është pasuruar më shumë se të tjerët. Mund të kishte ndodhur ky pasurim në kohën e një qeverie tjetër, sigurisht që me këtë nuk dua të fajsoj automatikisht një njerëz që është ende i pafashëm nga drejtësia, po dyshimet e arsyeshme ka. Pastaj se sa shumë lufton drejtësia për të gjetur në lupë për të parë me lupë gjyra që për tjerë do të si ka parë, pastaj motivet janë të tjera, okay. Nëse nxitet nga nga diplomacia, nga Amerika apo nxitet nga Partia Socialiste që është denoncuesja. Në fakt mua më bëri përshtypje një gjë sot, Altin Dumani, kreu i Spagut, ose kemi atë foton, u prit pati një takim me profesor më të lartë të ambasadës Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe para se të futeshim në emision, më duket se Enita po më thoshte apo Andrena, se mbaj më thoshte që mos ka lidhje me atë emisioni që bëm thonon që kush e kërcënon Andrena haqi po ndihet vetëm, kështu që në këtë rast ka një provë që nuk është. Kush e kërcënon Artin Dumanin, patëm një super emision dhe shumë të ndjekur. Pire 700.000 euro, 708.000 euro për të blinduar spakun, sepse është e kërcënuar tendri e dhe. Dhe pa korë, ose 2 ditë më pas, e kemi këtë foto, sikur është mund të jetë një koincidencë, po unë nuk pare e besoj. Andrena? Tani, për këtë fundit, apo? Jo. Mbetemi ke Berisha. Ti po duash pëllodhe nga fundi, po fakt, të Berisha të ishte. Tema diskutimit, Gjej, nuk ka qënë vetëm siguria e prokurorit edhe e trupës të prokurorve. Po kanë qënë edhe, dhe ti themi, ose leta quajmë shantazhet që po i bëhen spakut me gjykatën kushtetuese. Është një ping-pong, unë e thash, që është një ping-pong shumë, ose është një loj shumë e fort që po luhet me gjykatën kushtetuese në lidhje me legitimitetin e provave kryesore të dosjes më të madhe, më të bujshme, le të themi, që do të zbuloj shumë Maja Erzbergës, jo një, që lidhet me të gjitha transkriptet e Enkro dhe Enkro chatit. Me gjitha të, kanë qëtë dhe kjo të temi diskutimit. Sepse, ka informacione që nga gjukata kushtetuse do t'iqen edhe gjyqtar tjerë, do dëriqen. Base me shantaje, base me përcënime. Zumë thëmë me shantaje, se kuptoj. Po, një të shantajuar e kemi. Po, është tashtish duke... Kemi një gjyqtar, i cili nuk duha t'ja përmënd emrin, është në gjykatën kushtetuese, është shantazhuar për çështje shumë personale që kanë bënë me moralin dhe jo me figurën e tij. Maskull apo femër? Maskull. Maskull. Dhe forta është se nuk është se po bëhet thjesht shantazhi vjen nga njerëz të panjohur, po vjen edhe nga media. Se vim, ka në mundë që ky shantazh për çështje personale. Andrena thotë që nuk e them. Atëherë për gjykatën kushtetuese. Po, për këtë antarin e gjykatës. Atëherë në gjykatën kushtetuese ne kemi përmendur shpesh, jo vetëm ne, por edhe kolegë të tjerë, qoftë gazetarë, qoftë analist, që ka një situatë shantazhi për shkak të kësaj dosje. Të skajt që ka vajtur për një çështje konkrete. Por duhet të sqarojmë diçka këtu. Një sekondë më tani. Si për arsye personale, kush e merr këtë, kush e ka marrë këtë dhëna personale? Jo, duhet të sqarojmë diçka. Dhe pse shantazhon? Atëherë ka një çështje në gjykatë kushtetuese, po jo detyrimisht unë ose të tjerët vendosin gishtin tek ata që janë mbrojtësit të kësaj çështje. Jo, janë të tjerë persona për çështjet e tyre të interesuara që ky rast të zhvlerësoj komunikimet elektronike të Sky dhe Enkros, për të vetën arsye që të bjerë gjithë kauza dhe të bëhet praktik gjyqësore për çdo rast tjetër që mund të ngrihet në të ardhmen. Për këtë arsye, mbaj rezerva për dorëheqjen e një prej gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, nuk di arsyen e vërtet, po më njëherë mbas kësaj në media kanë dalë dhe mesazhet private të një tjetër gjyqtari kushtetues me një punojse që zot kishin dalë, nuk kanë bënë me punën e tij. Punojse në gjykatë kushtetuese brenda? Jo, punojse në gjykatë kushtetuese, në një institucion tjetër. Më fal tani. Unë po flas për gjykatën kushtetuese. Po pra gjyqtari
Sa gjyqtar gjykatës kryesore, po pak jam. Sa gjyqtar do japin dorëheqje? Me ish punojnësin. Me ish punojnësin. Etjer. Po pra, po jo të gjykatës kryesore. Nuk ka lidhje me punën e tij. Po pra, se nxjerrin to, nxjerrin për ta intimiduar, për të padrejtë se se humbën për rastin e kokës. Një gjyqtar gjykatës kryesore dhe një gjyqtar i një gjykate tjetër. Apo janë varse, varse e tij. Po më kujti Kudi plas po dha dorëçi në varzë tani. Po nuk është gjyqtar ajo, nuk ka lidhje fare me gjykatën kryesore. Kush po ku ka zënë, kush kjo zona rozë në gjykatë kushtetuese? Ka shumë kot lidhje. Gjyqtari i gjykatës kushtetuese, gjyqtari ka shumë atë rrobën, po mendoj këtë di. Po për shkak të çështjes familjare etj etj, morali i lartë, nuk ka dy gjyqtar. Ai ku shantazh ende ka ikur dikush tjetër, duhet t'ia sqarojmë gjejt këtë. Jo gjejt publikun. Sam shaq, pa kurioz se çfarë bën ata. Përmes gjetjes së publikut. Janë dy gjyqtar gjykatës kushtetuese. Apo dy gjyqtar. Atëherë njëri, njëra ishte. Kamerën e kanë ty, kam uçi. Tjetri ishte burr. Tjetri është detyrë. Gruaja ka dhënë dorëheqje. Ka ikur një grua. Tani, për këtë rast. Tani, kjo grua, megjithëse kemi bërë emra mund të them. Po mbase gruaja u bë xheloze për që i dolën mesazhet të tjerë burrit tjetër. Kjo grua çfarë? Është perceptuar si një por kjo grua kishte me këtë një gjukatë një gjukatë se për motive personale. Po ne sqaroni nga ajo që është. Po pra. Kjo gruaja është larguar me dorëheqje. Me dorëheqje. Dhe s'ka lidhje fare me këtë histori që dolën më pas për këtë burrin, për këtë gjyqtari. Ky gjyqtari ato mesazhe që kanë dalë nuk e di dorëheqje për gjatë lekë me rroga jam apo me 5 milion lekë. Jo se po flas për gjyqtarin tani. Po këtë pasi kanë dalë disa mesazhe private. Private, që s'ka lidhje me punën e tij, por e para pse dalin, dyta pse dalin në këtë kohë. Dhe të gjithë ne kemi marrë perceptimin që këto janë në kuadër të një shantazhi që vazhdon në gjykatën kushtetuese në lidhje me këtë çështje. Po po ju them, jo nga këta që kanë vajtur dhe kanë paraqitur çështje, por nga tjerë që presin që këtë çështje të rrëzohet. Kemi pasur perceptimin dhe mendimin ton. Po këtë çështje pra. Çështjen e skajit që është në gjykatën kushtetuese. Zej, mundem ta shpjegoj. Po. Ka disa njerëz në fushën e krimit dhe po tjetër dhe të politikës që janë procese penale për shkak të përgjimeve në skaj dhe enkroçat. Pra, prova kryesore ka qenë skaj dhe enkroçati. Çfarë bëjnë këta njerëz sot ton si ta bëjmë të provë pavlefshme? Nuk ka prova tjera, bisedat në skaj janë provat kryesore për përsëritje vrasje, për korrupsion, për gjithçka tjetër. Si mund të shpëtojmë gjithë ne? Politikan, drejtor, ministra, deputet, kryetar bashkie, nuk di çfarë ka dalën në ato. Si të shpëtojmë është të zhvlerësojmë të provë. Kjo provë ka shkuar në gjykatë kushtetuese dhe do të jetë një vendim i përgjithshëm për gjithë aqjen të proces. Vlen apo nuk vlen kjo provë? Dhe nuk është vetëm Pëllum Gjoka që ka dërguar të çështën kushtetuese, sa i mund të mos jetë duke u marrë fare me këto shantazhe që po themi ne. Janë shumë të tjerë që kanë dalë skaj në proces. Jo për rastin, jo për personin konkret. Përmes këtij rasti të zhvlerësojnë përgjimet në skaj në mënyrë që të gjithë të shpëtojnë. Nga kjo dhe mos harrojmë që antari i gjykatës kushtetuese, pa i bërë emrin se s'është etike, është një personazh i cili e ka mbështetur shumë gjithë vettingun dhe me role të rëndësishme. Okej. Duhet të thënë. Pra, do të thënë, nëse ne ishim këtu doktor Brisa tani, doktori nuk akuzohet për gjëra të tilla. Jo, doktori nuk është skaj. Nuk është skaj, kështu që. Nuk janë dalë në rrugë. Atë. Tani pse i thamë ne gjitha këto gjëra? Si erdhën këto? Si u lidhën këto Anita? Pse erdhëm dhe ke kompromitimi dy gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese? Për ta mbyllur këtë dhe pse për të kaluar sa ndonjë. Kemi sistem gjyqësor të reformuar që merr ujë nga Shuman. Po merr ujë nga Shuman, po në fund kush e kontrollon? Sepse një anë po e kontrollon. Është vetëm majoranca. Jo, ka një gjë tjetër zhe. Majoranca ka futur dashnorën ti. Jo, dashnorën e gjen vet, po. Jo, mos a bën në këtë mënyrë kësh banale, po. Ideja është kjo. Duke përdorur instrumentin që është konfliktual, që kryon probleme në familje, kryon një problem të gjërë në shoqëri. E intimidon. Kuptohet që kushdo që tjetë në një situatë të tilë, për pozicionin që ka, ka një ndjenjë faja apo përgjithsie të shumëfishuar. Dhe nëse kjo i përdoret në mënyrë të atilë, për ta intimiduar pasaj, ke vendimarrja finale, që është nxjerrja e papërdorshmërisë, pra marrje si provë, mbretresh, e atyre që janë komunikimet në skaj e enkroçat, i shërben të gjithë të grupimit, që tha Esiona, përsa i përket shkatrimit të një prove, cila është thelpsore në institucionin e hetimit. Më falë, Gjej, arsyeja pse e thashun këtë, në lidhe me gjykatën kushtetuese, ose që e përmënda, do shkoj më tej në një zgjatim që shkon edhe tek gjyqtarja paraprake që shqyrton çështjen Berishës.
e cila ka 2-3 ditë që ka filluar në media, nxirin vendimet e saj të mëparshme, ku thonë ja ku ka gabuar, ja si e liroi këtë kriminal e tjerë e tjerë. Është në vazhdim dhe në kuadrin e të gjithë presionit që i bëhet sistemit drejtësisë për çështje shumë të rëndësishme, duke intimiduar, shantazhuar, ofenduar, fyer dhe do të shikonin ditët në vim që do nxjerrin tëra materiale për këta gjyqtar, sepse i shikojnë këta si një objekt sulmi për të përfituar sa më shumë me atë tërë që do që mund të psojnë, që zot ta psojnë, mund të psojnë nga këto sulme. Adriana? Në fakt, gjyqi paraprak është e shumë e rëndësishëm për sa i përket dosjes Berisha edhe për faktin që janë 34 fashikuj, Gjej. Do më thënë, a fati që ka gjyqtarja paraprake për të shqyrtuar nëse do të vazhdojmë shqyrtimin gjyqësor me këto akte që ka arritur deri tani prokuroria e Spakut. Apo se ka dy variante, o do ta kthej, për plotësim provash, o do ta pushoj, ose do ta çoj ashtu siç është për gjykim. Është një afat shumë i vogël, në fakt janë 10 ditë, nuk më duket fare arsyeshme koha që është vënë gjyqtarit paraprak në lidhje me dosjen Berisha për shkak të volumit të çështjes dhe materialeve që janë në dosje. Dhe unë faktikisht po dëgjoja me shumë vëmendje një intervistë të vajzës së zotit Berisha, Argita Berishës, e cila thoshte që kjo është një dosje, një akt akuz që peshon më shumë nga faqet se sa nga provat dhe argumentat që ka mundur të siguroj Spaku në 4 vite. Se po flasim për një proces i cili ka më shumë se 4 vite që po hetohet. Përveç shantazheve që do të bëhen dhe presionit që do të ushtrohet tek gjyqësori, unë shikoj që ka një lidhje politike. Ka një lidhje politike jo vetëm sepse kjo çështje vjen nga Washingtoni, siç e tha Alsiona. Po sepse kemi të bëjmë me një ish kryeministër, pra me një kryeministër në detyrë, në kohën ku ka mbledhur Këshillin e Ministrave dhe ka detyruar Këshillin e Ministrave të aprovojë një ligj nga i cili mund të ketë përfituar apo ka përfituar, siç aludon edhe akuza, në përfitime personale dhe përsa kohë zoti Berisha nuk e ka planuar në asnjë çast që ka kryer vepër penale dhe ka shkaktuar dëm dhe nuk ka sjell viktima, le të themi, të dëmtuar nga procesi. Unë mendoj që barën e provës 21 janarin se s'ka lidhje. Sa përdoret termi viktima. Jo, viktimë quhet edhe ku ka dëmtuar në një proces, kështu quhet. Okay. Eneta duhet ta di dhe më mirë edhe profesori. Por unë mendoj që barën e provës në procesin gjyqësor ndaj Berishës do ta ketë akuza. Patjetër, ajo e ka. Në aspektin penal e ka. Ka dhe një fakt tjetër që barën e provës vendimi sotëm Gjej, që ishte shumë interesant. Ne sot u njoftuam nëpërmjet zëdhënëses përshtyp të organit akuzës, pra Spakut, që dosja, një ditë më parë në fakt, që dosja ka kaluar për shqyrtim në gjykatë. Dhe ndërkohë avokatët, të gjithë personave të martë të pandehur, nuk ishin fare dieni që procesi do të shkonte, që dosja kishte shkuar në gjykatë. A është kjo një arsye? Jo, se për avokatën... Jo, proceduralisht, dëgjoj, proceduralisht nuk është një fakt shumë relevant për arsye se në momentin që caktohet seanca paraprake, ato njoftohen për afatin e caktimit. Pjesa e mbrëmshme që lëviz kancelleria, brenda është pandehur as mbrojtësi i tij nëpërmjet medias që ka shkuar dosja. Ky është po impakti politik. Këtë po them. Po prandaj po, se po jep argumente për impaktin politik që është bërë çështjes Berisha. Dhe vizita e sotme në fakt, edhe e kësaj profesuese së ambasadës amerikane në zyrën e Dumanit, është folur dhe për dosjen Berisha. Është folur dhe për dosjen Berisha. E se ti mendon, të dhënë, një dakord me citimin që bëri anduenat gjykimit Argita Maltezi Berisha, që është më shumë një dosje që peson në letra, po nuk peson në fakte. Mendon që, pra, dhe këtu jemi në politikë, se ajo, unë mendoj që ajo është gati për të futur në politikë dhe do shta po pret një moment më të mirë. Po mendoj që është kanë konsiderata dhe faktin që jemi vetëm pak muaj për paralizës zyrtare dhe do t'i duhet marrë një vendim dhe ajo në varësi të se si ecën ky gjyq, pra nëse ja do t'jeti pa mundur për të kandiduar, do duhet që ajo të marrë një vendim konkret. Megjithëse sa i takon peshës së fakteve dhe peshës së akteve në kuptimin metaforik të tyre, ka një përshtypje sikur
të gjitha vendimet zoti Berisha ka marrë në funksion të dosjes partizane, po i quajmë kështu, janë vendime kolegjiale. Pra, zort kem parur aty në një vendim personal zotit Berisha, apo në një varësit të tij, apo në një dëshmitar thotë Berisha më urdhëroi të bëj këtë. Në tërsi, ndryshimet ligjore janë bërë në vendime të Këshillit të Ministrave, që Bozheku e di shumë mirë që kur vendimet janë kolegjiale, përgjegjësia nuk është individuale. Kështu që ndoshta abuzim ka patur, po abuzimi ka qenë aq i mençur sa për të mos lënë mbar penalet e individit. Gradualisht, ka një gjë shumë interesante. Ja një sekond. Gradualisht, e sona ti po thua që Spaku ka vepruar politikisht. Pra kemi të bëjmë, doon mbrojtja që bën mbrojtësit e doktori dhe doktori vet, që është viktimë me një konspiracioni politik. Ti thua që është më afër të së vërtetës se sa sepse Karamuço tha që ky është testi i Spakut. Në qoftë se Spaku kush e çakton? Paska bër politike te Berisha, atëherë ça ka pa. Do të kemi një gjyqtare paraprake i do të verifikoj vlefshmërinë e fakteve, do të kemi një gjyq themeli të gjatë edhe me dëshmi dhe me fakte dhe në fund fare vetëm kur të shohim vendimin përfundimtar gjykatës do të mund të kuptoj nëse Spaku në eufori sipo për të për të dukur i duhurit amerikanët bëri këtë që bëri. Por nuk është se dosja është aq sipërfaqësore sa ne mendojmë që është vetëm politike. Pra nëse janë gjitha vepra, nëse janë gjitha vendime kolegjiale atëherë. Po nëse i vim qeverisë së sot me të shohim sa vendime janë marrë si këto, me titull lup që janë parë zotit Berisha, ndoshta mund të kishin patur shumë. Por ato bëhen step by step tani, rasti juridik është rast pas rasti. Po kjo analogjia nuk lejohet në penale. Ky është interpretimi politik. Ky është interpretimi politik. Pse po e shikon zotit Berisha dhe nuk e shikohet? Ka një princip në penale që quhet principi ndalimit të analogjisë, është një nga anelat e hyrëse të kodit penal. Po, çdo rast është unik. Pikërisht për faktin se kemi të bëjmë me personin, me lirinë dhe nuk mund të jenë dy raste analoge për sa i përket tipologjisë. Mund të jetë vepra penale e njëjtë, por mënyra si zhvillohet dhe individi, subjekti, është totalisht ndryshe. In malam partem jo, in bonam partem po, që do të thotë që aplikohet një princip tjetër, që është princip favorizus dhe jo princip degradus. Dhe opozita është në drejtë në vetë për thënë që, po pse po merrem me njëri që ka 11 vjet në opozitë, nuk po merrem me ata që janë 11 vjet në pushtat? Se duhet ta nisim pra dritësia e re, duhet ta niste një herë nga e shkuara. Sigurisht simbolika është shumë e tashmja. Simbolika më shumë se sa me zotin Berisha, miti i pandoshkueshmërisht nuk mund të rrëzohej. Por nuk është rrëzuar ende se duhet ta pasë gjykata më në final. Në fakt që Washingtoni nuk mund ta nxjerrte non grata zotin Berisha pa patur prova. Vetëmja provë që sot ka akuza shqiptare ndaj zotit Berisha është fakti që një tokë shtetërore, një tokë shtetërore i nxori pronarin. Nëse këtë do ta provojë, pastaj me akte korruptive që vinë jo vetëm nga zoti Berisha, por nga një këshill i tërë ministrash, i cili e ka miratuar atë vendim të zotit Berisha. Se deri tani nuk ka dalë ndonjë dëshmitar që thotë që mua më detyroi zoti Berisha të firmos aktin për tjetërsimin e pronës. Këtu ka një, shok, këtu ka një gjë, koncesione, pra leje të tilla ka bërë Rama sa dush, po e ka bërë ose ka bërë përpara ti dhe Berisha të tjera ka bërë dhe Enano më pak. Pa, i kanë dhënë në funksion të të tretëve, një zhvillues, një biznesmen, aty prap ka vënë për të ngurmuar, por të japësh dhëndrit, është një çik problem, se është shumë afër, do më thënë, këtu është guximi shumë i madh. Për shembull se i takon? Mi prap, për kërë të rema, pëse për bëjmë debat. Unë e thashë në fillim, të jamosh, dhëndrit mundësin të bëhet i pasur apo dhe të tregu ka një trashëgimi. Euro përfiton në finale dhëndrë dhe jo një bashkëpronar tjetër, kjo është çështja, se të mori dhëndrë pasurinë e vetë, nuk është një në fakt, po të shofësh në qik ato letrat e i dhëndri, dhe kur të themi dhëndri, po në aspektin e partë të letrave, dhëndri ka vepruar me bazë prokurash. Kjo është problemi. Ka prokura, të paktën ato 500 faqe, ka elemente dhe momente që vetë prokurorët i citojnë, që ai ka patur prokurat, të është vetëm një akt, nuk kam nevojë ta bëj avokatin, se kam avokatët që mirë, i cili hap siparin, po është një akt i vetëm që hap siparin dhe aty është bazuar e gjithë akuza pastaj. Ne kemi shumë raste kur bashk pronar të një prone të caktuar, marrin ato prokura dhe ja japin atij që i ka kokë më të forta. I thonë, na e nxirr ti për vete. Për sa i përket kësaj pjese, ky është rasti. Për bashk pronarët, ky është rasti. Një nga rastet, jo, nuk është krim. Së mund tjetë krim. Ne jemi gjithë bashk pronarë, pamërësisht kuotave që kemi, të japë ty që ditë
ti jesh më i shkafët, më i shpejt, ke edhe mundësi ekonomike më shumë për të bërë gjithë procedurën. Okay. Aty ka të tjera gjëra që ka një element që ka përsëri pa qëllim në linjë me Enidën kur ajo e përmend, që Enidën fal. Që për shkak një nga ato akte që provohet ose spak dyshon që është provë fort që lidhet për ditë Berishën, ose ka qenë një general në ushtrinë shqiptare që nuk lejonte e bllokonte procesin. Po. Dhe zoti Berisha ka firmosur një urdhër kontrolli në Ministrinë e Drejtësisë. Dhe pastaj është shkarkuar. Ai është shkarkuar pas një urdhri kontrolli nga doktori, çka duket sikur doktori urdhëroi shkarkimin e tij përmes tim monitorimit në mënyrë që të hapë ajo shumë vonë. Të garantoj që në ato 500 faqe emri i këtij personi është shumë vonë, del diku nga faqja 60-70. Por kjo është ato prova deri tek doktori vet ka shumë të tjerë para. Megjithatë do flasim edhe mbas publicitetit, por përpara se të kaloj publicitetin, EHV. Mjeshtrat e EHV zgjedhin mishin më të mirë. Erzat naturale më cilësore dhe i përpunojnë ato me shumë kujdes. Mbas pjekjes në avull, ju japin produktet e shishme dhe të shëndetshme, që janë salamet dhe proshutat EHV. EHV. Zgjidhni cilësinë. Ate, kam mundur një pyetje të fundit para se të shkojmë në bllokun publicitar. Mundet gjatë këti procesi, sepse portalet, mediat, përgjësia shumë aktive, sepse kjo është një kaos shumë e politizuar, sigurisht Berisha është njëri që të tërheq shumë, do thoshte diarim, shumë spotlight, se këta flasin anglisht, do thoshte shumë rrezë, shumë vëmendje. Mund të hapen ndërkohë dhe gjëra të tjera? Pela vjen për një sianarin, mund të, apo është, janë proceset të veçantë? Atëherë, disa çështje të tjera të periudhës kur zoti Berisha ishte kryeministër, janë regjistruar nga ana e mendimin time, nga ana e prokurorisë posaçme, por janë pa autor ende. Pra nuk ka një autor, është procedim penal pa autor. Dhe po hetohen si 21 janari, çështje të tjera. Ka një dëshmitar nga Amerika. Francis. Mi pra mirë, po janë pa autor. Si ka qenë ndrojtur, Andruna, ka një dëshmitar me shumë ndrojtje këtë. Deri në nivelet larta politike, duhet bëhet një hetim shterus. Sigurisht, tu do vinë në ndim prova, dëshmitar, etj., brenda ose jashtë vëndit. Ka një debat... Qoftë Gërdeci, qoftë... Ka një debat shumë madhë sot, sepse sigurisht mbështetjen e doktorit në Partitë Demokratike, deputet, fakt, ata kanë edhe shumë nevojë të jenë listat e arshme, dhe doktorit du t'i shoj sa trima dhe të vendosur, ja? Po, njëma, politika këshu është një nga syet që unë dhe kam mundur dhe tani se mirë politikë kjo është, nështë. Që së bëjmë do të këshu, që të bjem në sy bosit dhe shefit. Por ama, ka të drejt policit të vërë dorën pistolet si që akuzua sot nga Luan Baci, nga deputeti, kam një foto, kush ma je pakat foto? Ja, tani, ka një akuzë që policia për të mbrojtur parlamentin, është parlamentin një institucion kaq strategjik sa që të policit të vërë dorën pistolet? Atëre. Apo nuk ishte pistolet? Atëre. Ta nisim nga fillimi. Po. E para, kjo ishte një nga arsyet që javën e kaluar u anullua seanca parlamentare ndërkohë që bënte vizitën në Tiranë presidenti turk. Sepse pritej një situatë e tillë dhe nuk mund menaxhoheshin mbrojtja këtij e personalitetit turk, a krahu do të kishim një situatë tillë. Fare pran. 1. E dyta, ka pasur një përplasje sot, duhet thënë, midis forcave ndërhyjes shpejt dhe Gardës Republikës. Ka qenë e dukshme dhe me të drejtë Garda Republikës me ndërhyjen e shpejtë janë përplasje me njëra tjetër? Jo fizike, përplasje kompetencash. Jo, kanë pasur një përplasje kompetencash. Ne se shqiptarët një përplasje. Se kanë bënë gjithmonë këtu. Në debat në lidhje me zbatimin korrekt të ligjit dhe rregulloreve për objektet e rëndësisë veçantë. Nga e cila FNSH-ja nuk duhet ishte fare aty. Okay. No bor. Në perimetrin e sigurisë që ka parlamenti, urdhrin e jep, urdhrin për mbështetje me forca, e jep kryetarja kuvendit ose me delegim sekretari përgjithshëm i kuvendit. Qartë. Garda Republikës ka një si të veçantë ta operat. Ka mund që nga temat, lutem. Ajo është, apo së është? S'duhet kështë hyrë fare polici brënda është qështë. Do vi se janë këshu, janë bakë. Kjo polici këtu është, nuk do të kështë hyrë fare aty. Ata po të temë, pra këta nuk duhet jenë këtu. Një e para. Nuk duhet jenë. Jo, nuk duhet jenë aty. Ka pistoleta e poska, sa i ka të gjithë sa shëshë. Ja ta sjaroj, se do vi. Më kej. Dhe,
Për këtë është diskutuar, po analizohet. Kush e ka thirrur policinë? Po analizohet tani që po flasim ne, sepse askush nuk e di. Askush nuk e di kush e ka thirrur FNSH-n aty. E kanë kërkuar deputetët. Kush ka drejt ta thrasë? Nuk i lejohet deputetëve, ju thash kush e ka lejuar. Nuk lejohet, nuk mund thrasë deputetët. Kush e autorizon? Kur është dyshuar që njëra nga deputetet e Partisë Demokratike. Jo, jo, këtë moment kishte mbaruar seancën, lutem, më lejoni të mbaroj seancën, ishte fare jashtë. Nuk është problem zhurmuesi se skuptohemi. Atëherë. Nuk është ky qëllimi, po. Në momentin që deputetja e Partisë Demokratike ka hedhur një lënd që thoshte se ishte parfum. Moj, një sekond, moj, sigur, s'po them për ty, po them për atë. Po pra të po them, është dy orë mbrapa njerëzit. Po një sekond. Ata kanë ardhur aty se un kam folur sot me drejtorin e gardës. Ti ke folur me drejtorin e gardës? Un kam qenë aty bashkë me drejtorin e gardës gjithë ditën. Ndërkohë që zhvilloheshim un kam folur, kam komunikuar dhe me drejtorin e policisë dhe me drejtorin e gardës. Ka keq informuar se policia ka kishte mbaruar seancën fare. Do më lësh ta mbaroj. Kur Erion Braçe ka thënë, po na kërcënohet jeta sepse ka patur informacione, që kjo deputete do t'i vinte zjarin, ka rikepe brënda salës së kuvendit. Tani. Tani. To janë dy ngjarje të veçuara nga njëra tjetrën. Ka qenë tani mirë. Ka qenë një kërkesë. E sonas debatuese, po ti unë ka kafamë se të unë ngjarje se ka pasur. Jo, dakord, jam dakord me të. Ja, ti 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 do t'ja fjalë. Më shton që deputetët kanë kërkuar të kenë një seancë normale dhe t'ju garantohet jeta brenda sallës së kuvendit. Komandanti i gardës ka qenë me ligjin dhe me të drejtën në këtë rast. Pra. Po prit pra një sekond. Unë kam qenë aty ku kanë ardhur forcat e FNSH-s. Okej, pra, okej, dakord. Dhe forcat e FNSH-s kanë ardhur shumë mbrapa ambasi kanë ardhur. Forcat e policisë aty i thërret. Po pra kanë ardhur më mbrapa. I thërret një titullar. Kur i pash zbritën dhe i autorizon garda. Sepse po është ekskluziviteti gardës ai perimetër. Atëre ne problemi është që deri tani nuk dihet kush i ka thirrur ta. Nga garda e Republikës nuk është shprehur asnjë deputet. Këndi i Brylit që çon dorën zhej aty po, ku e ka çuar. Ktu tani dashon këndin e Brylit. Nuk po. Është këndi i tillë që e çon dorën në brez, po e çon mbi elekun taktik, që do të thotë por sjetullës. Dhe aty disa prej forcave të ndërhyrjes së shpejtë mbajnë bombulat SS. Neuroparalizues. Neuroparalizues. Ashtu. Dhe po ta shikori, aty duket blerë, por unë kam parë me rezolucion shumë të lartë. Mesi i dorës okay. Ka një send të rrumbullakët që është fillimi i bombës së gaz. Do ta nuk ka pasur armë, edhe klëfin që kanë ata që e kanë bosh. Po lejohet. Është pjesë, më fal, është pjesë, të lutam andi. Është pjesë e brezit kolektiv që quhet, që janë të gjitha, pra janë bashkë. Pistoleta, prangat, karikatorët e tjerë e tjerë, po që i kam të gjitha bosh, sidomos FNSH-ja, gjitha, e ka me rregullore dhe me ligji, nuk ju lejohet të mbajnë armë. Megjithatë ajo aty ajo ai pozicione aty FNSH-ja nuk është e trajnuar se si duhet të sillet me deputetët e Republikës së Shqipërisë, sepse trajnohet vetëm për kush i solli këta pa trajnuar. Kjo është një pikpyetje që tani që po flasim po analizohet do nxjerrim përgjigje konkrete. Zhej, nga ora 10 deri në orën 12 është zhvilluar një situatë tensionuar brenda dhe jashtë sallës që është menaxhuar nga qindra oficerë të gardës, vetëm të gardës Republikës. FNSH-ja ka qenë përpara bashkisë Tiranë ku zhvilluan një tjetër protestë opozitës. Në një moment opozita tha, ikim nga bashkia, shkojmë në parlament. Policia vrapoi dhe përpara atyre rreth parlamentit. Një pjesë e policëve shkuan jashtë oborrit, garantuan një perimetër sigurie. Ndërkohë garda brenda oborrit garantonte prapë perimetrin e sigurisë. Në një moment caktuar, vetë Garda Republikës u habit se si pa një skuadë të FNSH-s që hyri nga dera anësore. Okay. Garda Republikës më ka konfirmuar drejtori sot zyrtarisë se nuk kemi kërkuar ndihmën e forcave speciale të policisë. Nuk kemi kërkuar. Ka qenë keq kuptim i një oficer të ri fillestar i Gardës Republikës ju ka hap derën kësaj skuadre që ka hyrë sepse skuadra nuk ka ditur që aty ka patur deputet. Skuadra e policisë ka ditur që ka patur një protestë dhe do mbrojtë të godinën. Pra ka qenë një keq kuptim i një oficeri që është heqë nga puna sot për të bërë këtë gjë tjetër. Faleminderit, do të kaloj publicitetin, po do ta rimarrim mbas publicitetit. Publicitet.